Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Takohemi sot në emisionin e radhës me mua Migena Balla. Sot do diskutojmë për një temë shumë të rëndësishme, që është reforma në arsim. Për këtë kemi të ftuar dy aktivist, ose si që pëlqen njëri prej tyre ta thot, dy veprimtar të lëvizjes për universitetin. Kemi studiuesin Ylli Përmeti, veprimtar i lëvizjes për universitetin. Gjithashtu kemi Isa Myzyraj, student i shkencave politike dhe gjithashtu veprimtar apo aktivist i lëvizjes për universitetin. Mirë se erdhët. Mirë se jeni. Atëherë, fillimisht do të na prezantoni me lëvizjen tuaj, çfarë është kjo lëvizja për universitetin, të cilën juve përfaqësoni dhe për të cilën ju kontriboni. Kur ka filluar veprimtarinë e saj dhe çfarë kanë objektin e saj, çfarë synon? Atëherë, lëvizja për universitetin është një bashkim vullnetar i studentëve dhe i disa pedagogëve të pavarur politikisht për ta kundërshtuar reformën e arsimit të lartë. Por kjo lëvizje realisht nuk ka lindur vetëm për ta kundërshtuar këtë reformë në arsimin e lartë. Ka lindur para në vitin 2010 kur është hedhur si projekt reformën në arsimin e lartë nga legjislatura e kaluar, e cila nuk arriti të kalonte në kuvend për shkak të rezistencës studentore. Pastaj, duke parë ndryshimet që ndodhën në qeveri, qeveria pa të arsyeshme që të formohet një reformë e re arsimore, dhe ne për të kundërpërgjigjur kësaj reformës, pasi analizuam, pasi pam pikat ku ne prekemi nga kjo reformë, ne krijuam një lëvizje studentore që i quajtëm lëvizja për universitetin. Në fillim ishte lëvizja universitetit në rrezik. Lëvizja për universitetin ka ngritur një front rezistence, kryesisht në Tiranë dhe kohëve të fundit edhe në Durrës, për ta kundërshtuar reformën e arsimit të lartë. Antarë të kësaj lëvizje janë vetëm studentët? Antarë të kësaj lëvizje janë studentë dhe pedagogë njëkohësisht. Ne kemi bërë një rezistencë goxha gjatë për reformën, me protesta, me peticione, me bojkotime mësimi, por dhe më tani mund të themi që ka rënë në vesh të shurdhër, ose nuk po e marrin seriozisht lëvizjen studentore. Kjo është arsyeja që kjo lëvizje vazhdon të ekzistojë. Tani, me fazën ku jemi për reformën në arsim, juve si mendoni që roli i lëvizjes do të arrijë një rezultat të ndryshëm nga ai i disa viteve më përpara? Realisht është shumë e vështirë për të proceduar në të ardhmen, sepse duke pas parasysh gjendjen politike aktuale në cilën ndodhet vendi, do ketë shumë rezistencë studentore. Ne nuk do të ndalemi deri në realizimin e kushteve tona, sido që të shkojnë gjërat. Ne jemi një lëvizje e qëndrueshme, nga dita e ditës po krijojmë një front më të fortë rezistence, me protesta, qoftë edhe me bojkotim mësimi. Do të thonë nuk do ndalemi. Njerëzit kur dëgjojnë fjalën reform, gjithmonë mendojnë që do të jetë diçka pozitive, do të ndryshojë gjërat për mirë. Nuk e di nëse Ylli mund të na informoj pse është e nevojshme reforma në arsim dhe çfarë synon të sjellë kjo reformë në arsim. A do të ndryshojë realisht pozitivisht gjërat apo negativisht? Shiko, reforma, unë nuk jam reformist në fakt. Unë jam për ndryshime nga poshtë të shoqërisë sesa nga larg, domethënë, sepse reforma nuk kupton vetvete ndryshimin e institucioneve publike nga lart, diktohen nga lart në rastin konkret. Dhe kjo reformë gjithashtu, domethënë, si gjithë reformat e tjera, ndaj dhe nuk jam reformist, domethënë, nga kjo qasje, domethënë, sepse qasja ime është të ndryshoj shoqëria nga poshtë, duke ndërgjegjësuar shoqërinë, duke emancipuar atë, duke kuptuar se shoqëria nuk mund ndryshoj gjithkohë nga lart. Dhe nëse e lidhim pastaj me këtë reformë problematikën, është një ndryshim që diktohet nga lart, nga qeveria parense, gjithashtu dhe nga kjo qeveri. Dhe për të njëjtin arsye është kontradiktore, domethënë për sa kohë që ajo diktohet nga lart dhe synohet që të reformohet arsimi publik, gjithashtu dhe i privat, nga lart gjithashtu. Pra që kohë është sa arbitrar, aq edhe jo shkencor, sepse si mund të jetë një reformë shkencore, për shembull, nga një qeveri, antarët e së cilës janë jo shkencorë. Për shembull, cili ndoj që të konsiderosh nga qeveria aktuale apo qeveria parense. Niveli akademik? Qoftë niveli akademik, por edhe qoftë niveli pedagogjik i tyre, domethënë është nul. Pra, ka shembull konkret domun që mund ta ilustrosh domun që antarët e këtyre qeverive domethënë. Sepse në fundit, kur ti synon të reformosh arsimin, supozohet se e ke aftësinë pedagogjike, kritike gjithashtu,
që të përmirësosh situatën aktuale. Por ti kur nuk e ke aftësinë, fton disa tash të quajtur ekspertë siç kanë bërë këta dhe paraencë gjithashtu, domethënë, qeveria Berisha dhe qeveria Rama. Fton disa ekspertë dhe ti je subjekt manipulimi nga këta ekspertë. Domethënë, shumë e thjeshtë për një tash të quajtur ekspert që të manipulojë anëtarët e një qeverie. Edhe në rastin kur këtë bëhet fjalë për ekspertë që manipulojnë qeverinë. Nga njëra anë është kjo që domethënë aftësia e një eksperti të manipulojë anëtarët e një qeverie. Ana tjetër është edhe dëshira objektive e antarëve të qeverisë që ta pranojnë reformën në arsim ashtu siç u parashtrojnë domethënë ekspertët. Dhe si e parashtrojnë ata? Parashtrojnë duke zvendësuar aktualet, domethënë krerët e administratave kryesore të arsimit me disa ekspertë të tjerë. Më konkretisht, kjo reformë është pasojë, duhet të thënë kjo, është pasojë e deklaratës së Bolonjës. Domethënë në vjet të përgjithshme, deklarata Bolonjës pastaj është pasojë e kuadrit institucional që ka krijuar BE-ja 3 dekadat e fundit që nga viti 3 më shumë se 3 dekadat e fundit që nga viti 1980. Ndaj edhe deklarata e Bolonjës është pak më e freskët se sa krijimi strukturor i BE-s dhe i globalizmit neoliberal. Po përse u krijua ose përse u që ta fillojmë analizën nga lart poshtë, që të kuptohet domun përse kjo reformë është e tillë në formë dhe në përmbajtje gjithashtu. Domun shkaku fillestar ose kryesor është sepse ne synojmë të integrohemi në BE. Për sa kohë që ti synon të integrohesh në BE, për aq kohë ti je detyruar të adoptosh principet kryesore administrative të BE-s. Një ndër principet kryesore të BE-s është pikërisht adoptimi i deklaratës së Bolonjës. Që është, më konkretisht, është të vendos universitetet e shteteve në konkurrencë me shtetet e tjerë, me qëllim që të konkurrojnë universitetet e bloqeve të tjerë ekonomikë. Në rastin konkret të naftës, do më thënë, ku është Amerika dhe Kanadaja, dhe Meksika, do më thënë, dhe të blokët ekonomikë të Kinës dhe Japonisë, do më thënë. Këta janë bloqe ekonomikë që mund të rivalizoj BE-ja përmes universiteteve. Por, konkurenca fillon si fillim në nivel kombëtar, brenda BE-s flas, dhe nga niveli kombëtar shkon në nivel ndërkombëtar brenda BE-s, dhe nga bloku ekonomik ynë që të konkurrojë, të rivalizojë, domun në rastin konkret, universitetet e bloqeve të tjera ekonomik. Domun synon pikërisht këtë. Tani kjo koncept që ose ky imponim i deklaratës së Bolonjës bëhet pikërisht sepse është sinteza politike ekonomike e tillë që ti duhet të adaptosh këtë deklaratë, siç e ka adoptuar angloamerikanët në rastin konkret, ose Amerika vetë në vetvete që nga viti 1968, domethënë pas majit të vitit 1968, kanë filluar të përmbysen principet e socialdemokracisë në Amerikë dhe në Britani. Dhe që nga Jakob, pastaj filluan dhe u kompletuan në vitin 1999, gati vitin 2000, domethënë që u kompletuan përmbysja principeve të socialdemokracisë bashkë me arsimin. Në vjet përgjithshme shumë shkurt, domethënë arsimi i është përshtatur kuadrit ligjar. Kuadrit institucional që ka krijuar globalizmi liberal, domethënë rendi i botëror i globalizmit liberal në pjesën perëndimore. E thon kështu në këtë këndvështrim, siç e thoni ju, del që komplet elita politike është e pafuqishme për të kundërshtuar një reformë të tillë. Nga një këndvështrim, për sa kohë që ti orientohesh për të integruar në BE, për aq kohë ti do të adaptosh atë sepse ai ta vendosë kusht. Tjetër, është para kusht. Pikërisht. Tani, nëse vin pas se kanë hapësira këta për ta kundërshtuar, kanë mundësi politikanë për ta kundërshtuar, sigurisht kanë mundësi ta kundërshtojnë deklaratën e Bolonjës në disa aspekte. Sepse ti nuk mund të krahasosh. Nuk varet vetëm nga vullneti, as në konkret, s'mund ta reduktojmë tek vullneti. Mund ta reduktojmë reduktojnë ata vetë zakonisht, por duhet ta reduktosh tek njohuria. S'ka njohuri. Unë shikoj që s'ka njohuri, sepse njohuria ose ti e paraqet në shkrim ose e paraqet në ligjëratën tënde. S'ka njohuri. Kjo nuk është një çështje kaq e vogël sa të reduktohet vetëm tek çështja e njohurive. Mund të jenë konflikte interesi, mund të jenë interesa të tjera financiar, monetar, përplasje midis universiteteve private, publike. Shko, pastaj vim, po pastaj vim. Motivojnë këto lloj hapash politik. Pikërisht, pastaj nëse ti vjen dhe i analizon, si thua, mendësinë e politikanëve ose anëtarëve të qeverisë aktuale, domun. Nëse analizon mendësinë e tyre, shkon prapë tek çfarë kanë ata në mendje. Domthonë, ka ndonjë skem tjetër administrative të universitetit publik në rastin konkret? Nuk kanë. Ka ndonjë etik tjetër? Domthonë, janë partizan të universitetit publik? Nuk janë.
Pse nuk janë? Sepse e privatizojnë. Si e privatizojnë? Vim tek me masat konkrete që imponon kjo reformë. Si e privatizojnë? E privatizojnë konkretisht duke injektuar ose futur kapitalin e huaj dhe vendor në sponsorizimet e shpenzimeve e financave të universitetit publik. Në qoftë se ky, në qoftë se që ta kuptojnë edhe, domethënë edhe shikuesit. Pra ju po thoni që me këtë reformë synohet që shteti të shmang përgjegjësitë e veta financiare kundrejt universitetit publik dhe këtë rol që ai luante deri dje ta mbuloj me kontribute të organizmave të ndryshëm ndërkombëtar apo kombëtar privat. Apo jo? Shikon, në rastin konkret është shmangje e qëllimshme ose objektive në rastin konkret. Pse shmangje, domethënë, që të themi shmangje, të kuptojmë se ku shmangje. Ta shmangje në pikërisht nga taksimi i oligarkëve ose i pasanikëve të Shqipërisë. Nuk taksojnë pasanikët, braktisin domethënë përpjekjen e tyre për të taksuar pasanikët përmes taksës progresive në rastin konkret, meqense këta e kanë proklamuar fuqishëm si taksë shpëtimtare, e braktisin domethënë përpjekjen e tyre për të taksuar pasanikët e vendit. Dhe u thon pasanikëve të vendit me këtë reformë që ne jo vetëm që nuk do t'ju taksojmë juve në bazë të taksës progresive, por ju do të përfitoni përmes kësaj reforme si duke debituar studentët, sepse duhet thënë se oligarkët ose individët që kontrollojnë ekonominë shqiptare që është rreth 95-96% e ekonomisë shqiptare kontrollohet nga pak individ, nuk kontrollojnë vetëm ndërmarrjet kapitaliste ose disa nga ndërmarrjet më të mëdha kapitaliste, domosdoshmë monopolet, por kontrollojnë edhe bankat. Disa banka komerciale. Dihen se cilat janë bankat që kontrollojnë ata. Tani përmes këtij procesi synojnë ata sigurisht se thonë, synojnë që të drejtojnë studentët drejt bankave të tyre, duke i debituar ata dhe duke i mbajtur në tutel të përhershme për sa kohë që këta nuk i shlyejnë dot borxhet e tyre, detyrimet e tyre. Në studime konkrete, për shkakun siç tregojnë studimet e mia që kanë bërë rreth kësaj problematike në se kjo praktikë filluan si fillim në Amerikë, dhe është për të qeshur domethënë kur në komisionin parlamentar diskutonin të ashtu quajturit parlamentarët tanë, përfaqësuesit tanë, diskutonin dhe thoshin që ne po integrojmë domethënë këto praktika, mirë po ne nuk dimë rezultatin përfundimtar të tyre sepse nuk dimë ndonjë provojë tjetër. Nuk janë implementuar. Me demek që po nuk njohin. Ndërkohë që Amerika ka domon kati 3 dekada, që këto praktika i ka më sak 2 dekada, domon çështjen e debitit të universitetit, ka rreth 2 dekada që i ka praktikuar dhe kishin shumë mundësi të mësonin se si bëhen këto, se si realizojnë këto praktika dhe ku kanë çuar këto praktika, dhe konkretisht kanë çuar në debitimin e studentëve. Përqindja më e madhe e tyre ka të pamundur të shlyejë. Kjo është njëra, ana tjetër është se përmes këtyre praktikave, ajo elitë kapitaliste atje, siç është edhe kjo elitë kapitaliste këtu, synon thjesht në nënshtrimin e një klase studentore, ta mbajë të nënshtruar gjithkohon, ku të diktuar përmes instrumentit bankar, paras, bankave të tyre. Duke qenë debitor, ai e ka më të pamundur të jetë autonom në mendimin dhe idealet e tij, dhe të përdorë shkencën pastaj që ai studion për interesa. Pastaj futemi në aspektet e tjera shkencore, për shembull pedagogu. E çojmë pedagogun të universitetit publik, i thonë që ti tani meqense neve heqim dorë nga mbulimi i nevojave administrative të universitetit, ti ke të drejtë të trokasësh tek oligarkët e huaj apo vendor. Të bësh fushat për të bërë një studim, për të bërë një studim. A për të bërë studimet e tua? Për të bërë studim, projekte me radhë. Punë shkencore. Tani ky është aspekti kombëtar që nuk e kanë përmendur zakonisht as kritikët. Është aspekti kombëtar në kuptimin që kjo reformë minon në thelb barikadën e fundit të Shqipërisë, sepse gjithçka tjetër është thrafshuar. Barikada e fundit të universitetit që deri në sot nuk është minuar, në kuptimin që nuk e kontrollojnë të huajt. Por përmes kësaj reforme mund ta kontrollojnë të huajt. Oligarkët e huaj në asnjë moment. Përmes tyre mund të jenë serb, grek, turq, arab, italian. Nga gjithë botës. Ata që kanë interesa. Që ata mund ta minojnë përmes sponsorizimit të tyre të punëve shkencore dhe punët shkencore shkojnë pastaj tek studentët, të cilat duhet thënë dhe kjo punë shkencore ata i kanë transformuar, i kanë bërë politeknike ose teknologe. Edhe mundojnë që të skajojnë lëndët shkencore, filozofinë, aty ku studenti ka mundësi të zhvillojë ose të zgjerojë horizontin e tij, ata mundojnë këto lëndë të mos integrojnë në sistem. Dhe përqendrohen tek studentët të organizohen në shoqëri, më themi. Këto lëndë janë aneksuar dhe duke bërë studentin vetëm teknik,
liderat e kësaj shoqërie. I mbyllin horizontin. Thjesht i përdorin për teknicien. I mbyllin horizontin. Dhe për sa kohë që i mbyllin horizontin, pra që kohë këta individ janë lehtësisht të kontrollosh. Po, dhe të pamundur për të kundërshtuar pastaj këtë lloj politike. Ana tjetër po. Po kur kjo reform nisi, a u përfill në grupet e interesit që morën pjesë në hartimin e reformës, a u përfillën studentët, a kishin një zë aty? Nga sa kam ndjekur, se kam ndjekur domethënë rigorozisht këtë çështje, nuk janë përfshirë. Për mos thënë që as kritikët e reformës nuk janë ftuar as në emisione televizive, as në radio apo gazeta ndryshme ose në mass media në përgjithësi, nuk janë ftuar kritikët e kësaj reforme, nuk janë ftuar. Në vijat të përgjithshme është bërë një debat publik, tet i njëanshëm, individët që kanë kritikuar dhe pedagogët gjithashtu dhe studentët gjithashtu janë ftuar rallëherë, thjesht për të justifikuar që janë përfshirë në këtë reformë dhe janë dëgjuar dhe janë konsideruar në një tavolinë, në një tryezë më saktë që organizoi presidenti i Republikës. Uftuan edhe pedagogët, po prapse prap aty dominuan interesat e oligarkëve vendorë, domethënë. Kështu që në vijat përgjithshme, student, ju që përfaqësoni dhe një lëvizje që keni që në 2010. Jo. A keni bërë ndonjë përpjekje, keni ndonjë shkëmbim letrash, ankesash, peticionesh për mos përfshirjen tuaj në hartimin e saj? Gjatë protestave që bëjmë, zakonisht në fund protestave ne parashtrojmë edhe kërkesat tona tek kryeministria, domethënë. Na stëngo këtë kemi bërë disa herë. S'kemi marrë asnjë përgjigje. Po, Isa? Problemi i komisionit, duat t'i kthehem çështjes përfaqësimit të studentëve, domethënë dy grupeve të interesit, siç janë studentët dhe pedagogët në këtë rast. Si u ngrit komisioni, se thelbi dhe problemi që ndron në momentin që është ngrit komisioni. Komisioni është thirrur me urdhër të veçantë kryeministrit dhe me parakushte të vendosura nga Ministria e Arsimit. Por liria akademike nuk i pranon parakushtet. Domethënë është bërë punë teknike dhe jo kritike konceptuale. Që do të thotë është komisioni është i legjitim, po me një komision i legjitim si mund të jetë një reformë legjitime? Ky është një aspekt po i rëndësishëm. Duhet të bësh për ta formuar një reformë ku grupi interesi ka studentin dhe pedagogun, duhet të shkosh universitet me universitet, të mbledhësh këshillin studentor, të mbledhësh studentët, ti marrësh kërkesat e tyre, ti ripërpunosh, por kjo gjë në Shqipëri nuk ka ndodhur. Pedagogët mund të marrë mendimi disa pedagogëve, por që nuk janë përfshirë fare në hartimin e reformës. Se çfarë dominon në lidhje me këtë reformë është pikërisht janë ata, ta shtuqej dot ekspert. Domi komisioni që emëroi vetë qeveria. Ata që përmendën që kanë mundësi të manipulojnë anëtarët e qeverisë, ramën në rastin konkret kanë mundësi ta manipulojnë si duan ata. Se ka njohurin, ai nuk e ka njohurin. Për sa kohë që se kanë, ata ai pajtohet me ta. Më kujtohet që të bëhet një krahasim që të bindën edhe shikues. Një ndër individi që u bind plotësisht për politikat ose për kritikat e tij ishte i dështuar i fundit Tsipras, domthonë kryetari kryeministri i qeverisë greke aktuale, domthonë që e pranoi edhe publikisht. Në vjet përgjithshme tha që ushqeja iluzione për ndryshimin e BE-s nga brenda. Dhe për të njëjtën arsye i kërkoi ndjes popullit tim që për iluzionet e mia. Tani këtë iluzione kush ja krijoi, se duhet qartësuar edhe kjo. Ja krijuan pikërisht ta shtyqojë atë ekspert. Domthonë tek Tsipras, në rastin konkret, i krijuan një iluzion që Tsipras, përmes kritikës dhe aftësisë së tij argumentative, domethënë kishte mundësi të ndryshonte BE-n nga brenda. E njëjta i njëjti paralizim mund të kuptohet edhe raporti midis ekspertëve të Ramës dhe vetë Ramës. Nuk ka aftësi Rama që të manipulojë ata. Përkundrazi, ata kanë mundësi të manipulojnë Ramën. Për sa kohë që ata janë të fushës. Po mirë, sa mundësi ka Rama që mos ta bënte këtë reformë kështu në këtë formë që ka bërë? Ka bukuri. Përderisa ju thoni që po domun kërkon të implementohet për shkak të antarësimit që ne synojmë të futemi në BE, gjitha me radhë dhe kështu do të jetë sistemi arsimor. Megjithëse unë di që Gjermania nuk e ka përkrahur kartën e Bolonjës dhe nuk e zbaton universitetet. Ndaj dhe raporti, për shembull, një statistikë që më vjen domethënë aty ku të shiroj domun. Dhe edhe nëse krahasojmë për zhvillimin e universitetit privat në Shqipëri 15 vitet e fundit me zhvillimin e universitetit privat në Gjermani 30 vitet e fundit, do më gati 3 dekada. Atje në universitetin privat studiojnë gati 3% e studentëve, ndërsa këtu është rreth 22%. Do më thëmë, brenda 15 vjetë është këtu
katapultoi shoqëria me studentët e saj tek universiteti privat, ndërsa atje vazhdon të jetë 3%. Dhe ata ruajnë këtë përqindje. E arsyetojnë pse gjermanët. Tani pse nuk e pranojnë gjermanët? Po Gjermania ka mundësi ta refuzojë atë, sepse në radh para është si thua boshti ekonomik i BE-s. Edhe për sa kohë që është boshti ekonomisë ose gëzon pushtetin ekonomik të BE-s, pra që koha ka mundësi ta refuzojë Po kryeministri Rama? Ky nga ana tjetër. Ky ka mundësi ta refuzojë duke adoptuar një qasje tjetër. Për sa kohë që ne jemi të dobët ekonomikisht, ne nuk kemi mundësi që të përshtatemi një rendi i cili të dominon. Një rendi financiar. Financiar. Të dominon financiarisht, të dominon edhe kulturalisht, dhe të minon pavarësinë tënde ekonomike dhe politike. Nga ky këndvështrim ai mund ta refuzojë. Dhe të punojë në vend që ta dorëzojë universitetin publik në duart e oligarkëve vendorë të huaj, të punojë për krijimin e kushteve për të dhënë një orientim të përgjithshëm universitetit publik, i cili të kontribuojë nga ana tjetër për të pavarësuar ekonomikisht së pari dhe politikisht Shqipërinë. Si, ka mundësi fjala vjen akademikët ose studiuesit me teoritë e tyre që të krijojnë kushtet, qoftë edhe me duke përgatitur edhe studentët, me të krijojnë kushtet për të krijuar kushtet për pavarësi ekonomike dhe gjithashtu pavarësi politike. Përmes këtij procesi ai ose përmes këtij orientimi, domethënë praktikën e këtij orientimi që them unë dhe adopton orientimin e Kartës Bolonjës në rastin konkret ose politikat e saj, ky dorëzon gjithçka. Dorëzon Chelsea-t edhe, ky është një vend i zhgardhuar kur mund të hyjë cili të dojë dhe si të dojë. Po mirë, tani sa publik do të ishte universiteti më pas, nëse ai do të financohej nga oligarkët siç thoni ju? A nuk do të ishte publik nëse ai financohej nga taksa paguesit shqiptar? Pikërisht. Në këtë ne ky është synimi fundjavë i lëvizjes për universitetin. Privat me thjesht me emërtim publik? Për sa kohë studentët do paguanin aty? Nuk do ishte më falas arsimi? Po pikërisht, ndaj themi e kemi si thua slogan në protestat tona që po privatizohet me këtë reform, përfundimisht, universiteti publik. Nuk e konsiderojnë fare në rastin konkret. Edhe kam çdo njeri është i lirë ta konsiderojë në fundit çështjen e universitetit privat, domthonë. Okej, okay, është mendimi im është ky që universiteti publik privat duhet mbyllet plotësisht. Nuk duhet të ketë një universitet privat një vend, asnjë vend botës. Kemi vende. Kjo është diçka tjetër, është qasja juaj. Por në rastin e universitetit publik, jemi qëndrojmë këtu domethënë. Në momentin që do të tarifohen studimet e studentëve dhe do të arrijnë ndoshta gjatë kalimit viteve të njëjtin nivel me universitetet private, i bie që ne nuk kemi më arsim falas në Shqipëri? Kjo është ideja, domethënë që arsim falas në Shqipëri nuk do të ketë. Efekti përfundimtar i kësaj reforme ky është. Nuk ka më arsim falas. Haroje. Dhe nuk ka më universitet publik i bie. Do të ketë një barazim. Për sa kohë financohet nga kushdo? Pjesërisht, që nga kushdo? Pjesërisht, po pjesërisht sepse një pjesë të financimit të universiteteve e mbulon qeveria ose thua buxheti domo aktual. I kësaj qeverie, sepse na mund të na vijë një qeveri pas kësaj që ta praktisë edhe këtë mbulim. Domthonë këtë përqindje që mbulon aktualisht universitetin publik, e ta praktisë fare toj mirë të privatizojmë këtë dhe ta mbajmë si emërtim ose si nocion juridik që ky është universitet publik, por financohet nga oligarkët. Kan mundësi ta bëjnë sepse ta po manipulojnë kaq shumë domethënë publikun saqë edhe këtë e bëjnë. Po. A ka një limit se sa përqind ky universitet publik do të financohet nga qeveria dhe sa nga privatët? Ka një limit në përqindje? Po ka përqindje konkrete domethënë në reformën që parashtrohet, po propozohet, ka përqindje konkrete, domethënë është një përqindje më e madhe, po përqindja më e madhe është publike aktualisht. Për të mbetur ai emrin. Po, por nga ana tjetër hap portën, më thotë që ke dhe financimin publik. Megjithatë ne kemi parë në privatizimet apo në këto korporimet e shtetit me privatin në disa shërbime që ofrojnë, ne kemi parë edhe dështimet e kësaj, siç ishte rasti i korporatës energjetike, që nuk para funksionojnë këto ndarjet e gjithë problemit tek reforma dhe tek financimi i universiteteve është problem vetë financimi. Si do të bëhet financimi i këtyre universiteteve? Domethënë qeveria me draft reformën e re do të bëjë një financim të universiteteve private, çka është e palogjikshme. Lënë që do t'ja heqë mundësinë e financimit universiteteve shtetore, por do i vendosni shenjën barazimi. Si do i vendosni shenjën e barazimit? Me ligjin e ri do procedohet kështu. Performansa universiteteve në shkallë akademike do të çojë në dhënien e lekëve e financimit të këtyre universiteteve. Qeveria ka thënë që do të financohet universiteti privat në dy drejtime, në kërkim shkencor dhe në bursa ekselence.
Bursat e ekselencës do t'i shtyjnë pedagogët e privatit që të premtojnë nota më të larta për studentët e vetë, për arsye që këto të dalin ekselent. Edhe këtu është problemi i financimit të universitetit. Qoftë edhe qasje, ka pabarazi qasje. Është e dukshme, është e qartë që ata synojnë si thua të riprodhojnë fëmijët e tyre në administrimin e shtetit, dhe studentët e tjerë të klasave të varfra dhe të mesme t'i mbajnë të nënshtruar. Ky është qëllimi përfundimtar, të riprodhojnë përmes universitetin privat fundi fund e kanë krijuar, mos të çlirojnë kur. Mos të shkollojnë kur. Pra ju tha dy pika që kundërshtonin reformën. E para ishte që te fillimi dhe tek nisma, ngritja e komisionit që ju e quani ilegjitim. Mos përfshirja e pedagogëve. Sapo thatë edhe diçka tjetër tani. Juve konkretisht çfarë kundërshtoni nga kjo reformë? Ne konkretisht kundërshtojmë nga kjo reformë piknisën e kësaj reforme, komisionin që është ngritur. Kundërshtojmë radhë dytë financimin. Se si do të bëhet financimi i universiteteve? Pra ju jeni kundër financimit nga subjektet të jashtëm. Absolutisht po, sepse kjo reformë. Ju jeni kundër subjekteve të huaj apo edhe kundër subjekteve shqiptare? Nuk kemi kundërshtim. Kryesisht të huaj. Ne nëse e shikojmë një pikpamje kombëtariste po pikërisht, kombëtariste po, kryesisht huaj. Po, në fund fundit edhe të brendshmit. A të desha të thoja, marrin nga jashtë dhe një huaj mund të deportohet edhe në këtë formë, duke ngritur një subjekt. Ka forma drejt për drejta, ka edhe të forta, kështu që. Pikërisht. Pra ju doni një financim të plot vetëm nga shteti. Absolutisht nga shteti, sepse reforma për sa i përket financimit publikut thotë që financimi i universitetit publik mund të vijë edhe në rrugë alternative. Por cilat janë të rrugë alternative? E zëmë shembul, thot, nëse një pedagogi publikut ftohet në një studio televizive, a e ka për detyrë ta kritikoj universitetin e vetë, sepse është universitet publik. Por e ardhmja e universitetet publik në esër do jetë e tanishmja e privatit. Do me thonë që në esër universiteti i publikut, e pedagogi i publikut, nuk do ta kritikoj më, por do i bëjnë reklamë universitetit vetë, që të vini sa më shumë student. Po nuk është një interesant. Pra e ka fitur në një konkurencë tregu. Absolutisht është fiks konkurencë tregu. Që e marim shembull. Për shkak të interesa financiar, ato do të degradojnë akademizmin e tyre. Po, në momenti që ti i fut konceptin e konkurencë universitetit publik. E kthe në biznes? Në i qasja, do më ti skese si, do më ta kritikosh universitetin në administrim kur ti e kthe në biznes, dhe i përshtatesh qasjes administrative të universitetit privat, dhe bësh konformist. Kushdo që ta administroj ashtu si që administron keq apo mirë, ti konformohesh edhe fillon edhe i bërë reklam. Edhe që aty pas të humbet, thelbi i të qënit universitar, i të qënit kritik, i të qënit shkencëtar, e mëra dhe mëra. Kështu që efektet janë të një pasnishme dhe kjo reform është, si që tash pak më parë, do më thënë, shkatërimtare, është shkatëron, do më thënë... Të mbarojmë me isën edhe pikat të tjera që kundërshtoni juve, për sa i përket mënyrës demokratike apo jo, të zgjedhjes stafit, duke filluar nga stafit pedagogjik, nga rektori, dekani e gjithë më radhë. Do tjetë e njëjt, do tjetë më keqë, qëfar sjellë? Realisht, do tjetë akoma më keqë, që është tani. Do më thënë, sepse do jetë vetëm 20% e votës, do më thënë duke logaritur numrin jashtëzakonisht më të studentëve, me numrin jashtëzakonisht vogël të pedagogëve, këto do japin një fuqi shumë të madhe vetes, se ne nuk jemi kundra pedagogëve, ne nuk jemi as kundra reformimit të universitetit, se ne e dim që universiteti ka nevoj për reformim, por kjo reform nuk është e dura, sepse cënon lirit e studentit. Studenti nuk do ketë më vend për vendimarja. Ne kërkojmë që studenti dhe pedagogu ta bëjnë jetën universitare. Pika tjetër që është kryesore... Si mund të bëjnë? Ma thoni konkretisht këta. Po, si mund të bëjnë? Pra është 20% vota e studentëve për përzgjedhjen e stafit pedagogjik. Ju kërkoni që kjo tjetë sa? Ne kërkojmë që tjetë 50%, pse jo? Pse jo dhe 50%? Nëse është në pozitat barabarta, ndoshta nuk do ishte dhe një nëmblefsimi i stafit pedagogjik. Jo, nuk është një nëmblefsim, sepse në të gjithë botën jeta akademike universitare bëhet nga universitari. Universitari në këtë rast është pedagogu dhe studenti. Studenti duhet të jetë vendimarrës për sa i përket qoftë departamentit tij, qoftë fakultetit dhe gjithë universitetit, pse jo. Nuk do të pyeten më studentët. Studentët nuk do të kenë më të drejtën e fjalës ndoshta, sepse ti po paguon lekë, je kthy në klient. Do me thonë ti do pagush lekë për ta marrë shërbimin, që në këtë rast është dia, po dia nuk duhet të konsiderohet si shërbim. Është e drejtë që jepet çdo kujt që ka aftësi. E drejtë detyrë.
Edhe shteti mbahet nga ai arsim. Mundja nëse edhe arsimi do degradohet, bie ai shtet nuk ka më fuqi për asgjë. Po, diçka tjetër në lidhje me reformën që kundërshtoni? Po, është unë do të shtoja në lidhje me këtë çështje që të raportit vendimarrës midis studentëve dhe pedagogëve. Unë do të shtoja faktikisht në një dimension që lëvizja për universitetin nuk e ka shtuar, por shpresojmë që ta shtojë në të ardhmen. Është nga që arsimi është interes së pari shoqëror. Shoqëria duhet të përfshihet në procesin e arsimit në përgjithësi dhe orientimit të atij. Sepse vim në reformën aktuale, është pikërisht mungesa e shoqërisë në mos përfshirjen e përcaktimit të boshteve ose thuaç orientimit të përgjithshëm të arsimit, është domethënë mungesa e kësaj shoqërie që mundëson shalatanizmin ose si thua politikanëve që bëjnë çfarë duan dhe reformojnë nga larg domethënë universitetin. Kështu që nëse ne adoptojmë dimensionin e shoqërisë në përfshirjen e saj të përcaktimit të boshtit qendror të orientimit të arsimit, që është tjetër vetë sa i që përmenda pak më parë, krijimi kushteve të pavarësisë ekonomike dhe politike të vendit me qëllim që ne të gëzojmë pavarësinë ose suverenitetin tonë kombëtare me radhë me radhë. E, nëse ti nuk e shton këtë dimension duke përfshirë shoqërinë, e cila në fund fundit përcakton orientimin tërësor të arsimit dhe nga ana tjetër hollësit i përcaktojnë pedagogët dhe studentët përmes organizimit demokratik të brendshëm, ti shkëputesh nga një reformim nga lartë dhe, si thua, organizohesh nga poshtë, përmes shoqërisë, por duhet ta përfshish shoqërinë. Në rastin konkret, shoqëria është e pa informuar, kushtet aktuale që Shqipëria, jo vetëm Shqipëria, por edhe shumë vende të tjera, disa vende kanë ruajtur përfshirjen, Suedia e përfshin zakonisht, dhe Norvegjia gjithashtu shoqërinë e përfshin në vendimarrjen dhe në përcaktimin e orientimit tërësor të arsimit. E përfshin për një arsye për ta emancipuar. Domethënë është do të ishte qesharake, domethënë qesharake, domethënë ke një prind, ka disa fëmijë, ka bërë disa fëmijë shkëdhe nuk di se çfarë studion fëmia. Sepse ai nuk përfshihet në përcaktimin e përgjithshëm të arsimit të shoqërisë së tij. Pse nuk përfshihet? Është çështje politike prapë. Domethënë nga që Shqipëria s'ka, le të flasim për Shqipërinë, se vendet e tjera, disa vende kanë gëzojnë diçori të ndryshme. Shqipëria nuk ka kulturë demokratike. Për sa kohë që s'ka kulturë, s'ka patur në shekuj domo kulturë demokratike. Për sa kohë që s'ka patur, njeriu e ka pranuar, si thua, reformën nga lart dhe qëndron aty te reforma nga lart. Por shumë një kontradikt që kishte socializmi dikur, ishte për shumë që flisim për revolucion proletar më radhë. Revolucioni proletar nuk ishte nga, që buronte nga poshtë, ai nuk buronte kur nga poshtë, ai punonte nga larg. Kështu që ishte ai revolucioni pasiv që thoshte edhe një filozof i shekullit kaluar. Larg shumë. Do të them që shoqëria për t'i dhënë një dimension shoqëror, domethënë, sepse ajo në fund fundi është pasuri shoqërore arsimi. Ti duhet ta përfshish shoqërinë. Si mund ta përfshish? Përmes asambleve, e përfshin shoqërinë. Dhe aty diskutohet se çfarë orientimi, domethënë ndosën pikat kryesore, boshtet kryesore se ku do të orientohet domun arsimi në përgjithësi. Jo siç e kanë orientuar këta, si bëjnë çfarë të duan, domun kanë krijojnë universitete private dhe i financojnë nga ana tjetër korruptojnë universitetet publike dhe i kanë bërë në pikë të hallit domun. Kështu që vazhdojmë tani me pikën tjetër. Pika më e rëndësishme, po thuajse që ne kundërshtojmë është rritja e përshkallëzuar e tarifave të studimit. Kjo rritje përshkallëzuar, qeveria është përgjigjur që ne do të financojmë studentët që janë në nevojë. Qoftë me bursa studimi, qoftë edhe me kredi bankare. Por çfarë do të ndodhë këtu? Ai ka thënë që do financojmë me bursa studimi studentët që janë në nevojë dhe në nevojë ekstreme. Por në Shqipëri nuk ka një institucion i cili marr varfërim. Dhe do të përfitojnë shumë pak studentë. Sepse studentët që janë në varfëri ekstreme e kanë dhënë shkollën ka herë, e kanë dhënë çdo shkollë në vjeçar. Se s'kan arritur përballojnë shpenzimet e gjimnazit. Gjimnazit, si do të thonë s'do përfitoj asnjë. Ai ka thënë që do jap edhe bursa studimi kredi bankare në fakt. Po kredi bankare do na zhysin studentin borxhe. Sepse... Po si, kredi bankare do të thotë që subvencionon nga shteti, paguen ato këstet nga shteti, jo, apo... Jo, absolutisht jo. Po kush ndima këtu? Ajo do më afroj kredin mu... Me interesat ulta. Interesat ulta, por interesin ka thonë, do e pagu i shteti, ti do e pagu shkredin. Aha. Këtu ka dy probleme. Problemi parë është që studentët gjyten borgje, që do i paguen, dhe problemi i dytë është që qeveria do financoj dhe bankat private në këtë rast, duke ju dhënë tarif këto subvencionet. Bëhet edhe ajo një klient e banka, bëhet edhe
Po ashtu dhe klientët e bankës, përfituar banka nga interesat që jep shteti. Kjo është e gjithë ideja. Justifikohet kjo praktikë? Justifikohet lezetshëm nga këta demagogët e këtyre qeverisë? Si justifikohet? Po jam për të shmangur ndonjë korrupsion administrativ të brendshëm. Atëse integrojmë edhe bankat dhe i vendosim, si thua, për ballë qeverisë dhe studentit. Sigurisht që ky mekanizëm mund të shërbej për studentët për të mbuluar shpenzimet e tyre, po jo duke i debituar ose duke i futur kredit në borxhe, domethënë. Korrupsioni i brendshëm nuk është kjo forma që e zhduk, domethënë. Pagat e pedagogëve do të jenë të njëjta? Disa kohë ato kanë disa paga e qesharake, normal do t'i nxisin studentët të bëjnë korrupsion, do japin atë notën kundrejt një pagese. Shiko, korrupsioni fillon qoftë edhe duke i vendosur në pabarazi me universitetet private në asnjë konkret. Ndaj edhe ka kuptuar sa. Po, ata janë të njëjtë pedagog, shumica e pedagogëve që japin në universitet publik janë edhe në privat, ndryshe s'do mbijetonin dot në rrobën që marrin nga shteti. Do të thoshë që e supozojmë se janë të tjerë ata dhe janë të tjerë këta. Por vendosja e dy grupeve pedagoge në konkurrencë, ku njëri merr 3 milion lekë në fjalë vjen, e supozojmë se e ka rrogun 2 milion në muaj dhe tjetri ka 1 milion, krijon një lloj dinamike konkurrente këtu që ke mundësi këtu tek ky që merr 1 milion, nëse kë nuk zon virtytet etike, të korruptohet. Si do të korruptohet? Për shembull, do të korruptohet lidhur me studentët. Do të shesin libër më shumë, do të ushtrojë presione, më radh. Kështu që çështja është kur ti vendos dy grupe shoqërore në konkurrencë, përmes së cilës propagandon se ti do të kesh efikasitet ose eficiencë, siç propagandojnë këta, ky është efikasitet. Ne synojmë se deklarata e Bolonjës këtë kanë atë. Ne përmes konkurrencës së universiteteve synojmë të kemi efikasitet të lartë. Mirë po, se nga buron efikasiteti nuk nga thonë. Efikasiteti buron nga aftësia e individit, nga empirike dhe teorike. Nëse e një individ akademika po jo, nuk i gëzon të dy këta komponent që nësor për vendimarje, ose për mirë administrimin e një administrate apo një pune, pra që kohë ti ke mundësi të kryosh një dinamik tjetër, që është në vënd të efikasitetit, ta korruptoshtë, sepse në vetë vete, supozohet se pedagogu është mësues, por se sa përqind dhe se lartë e zotrona i fjellë, vjen atë që përbënda pak komponentin e tikës dhe aftësinë e ti teorike, që disi kryojnë kushtet që për mos të korruptuar këj individ, s'ke se si e vlerëson atë. Ka mekanizma, sigurisht, universitari që ta vlerësosh, për shembull, një student apo një koleg, se sa i aftë është ai në teorinë e tij, edhe përmes teorisë së tij ti të gjykosh se ky është më pak i korruptueshëm se dikush tjetër. Kështu që në vend kësaj dinamike të efikasitetit që synon deklarata e Bolonjës përmes konkurrencës së universiteteve, ti krijon një dinamik tjetër që është korruptimi në vetvete i universitarëve. Sepse ky ka 2 milion, e rrogun ky ka 1 milion, e ky fillon të korruptojë ky tjetri. Tani nuk është të them se ky tjetri nuk do të korruptohet me studentë të tjerë, por në një administratë private ku kontrollohet edhe më shumë, më rigorozisht, ka më pak mundësi për të korruptuar. Pagesën e ka shumë mirë, edhe ai studenti i ka dhënë ato lekët që do jepte, po, kjo është ana tjetër. Kjo është ana tjetër. Që duhet të thënë gjithashtu, por cili shkaku, se do të kuptojmë shkaku? Ti e vendos në konkurrencë, përsa kohë që e vendos në konkurrencë, çfarë pret? Cili është rezultati? Ata sigurisht që propagandojnë efikasitetin, po nuk është ky rezultati. E shikojmë gjithandej, universitetet publike korruptohen për shkak pikërisht sepse në radhë të parë, sepse ti e vendos në konkurrencë me dikë tjetër, me një rival të mundshëm që është universiteti privat që ka një rrok më të majë se ajo. Nga ana tjetër pastaj, vetë individi është në kontradikt me si thua, me etikën e tij që ore t'ia shes studentit apo t'ia dhuroj librin ose t'ia jap leksion falas apo t'i marrë edhe ndonjë qindar. Kështu që e vendos, në qoftë se është individi etik, flasim, sepse ka edhe universitar sa duash pa etik fare, pa domosdoshmë etika aty është zero. Janë rastet kur individi i tillë është i detyruar ta bëj për shkak të asaj pagës së ulur dhe raste tjetër që është çështje etike personale e atij pedagogut. Por në përgjithësi pedagogët tan kanë pagë shumë të ulta në krahasim me punën që ata bëjnë. Kështu që janë në një farë mënyrë të detyruar të bëjnë atë tregtim me shitjes së librit të tyre. Po, është shkak tjetër që ndikon për shkakun për të korruptuar. Duhet ta marrim si shkak, ta konsiderojmë si shkak. Ajo që ju po shpjegoni sot këtu për reformën, mua më duket si një lloj degradimi i mëtejshëm i universitetit publik se sa një lloj zhvillimi apo një lloj reformimi, duke i dhënë një mundësi më të madhe privatit që të ketë ai
aksesin më të madh në përfitimin e studentëve. Nga ana tjetër, kemi rastin e publikut që i pret përfundimisht mundësitë studentit të varfër apo atij që nuk ka mundësi ekonomike që të ketë akses në botë akademike. Kjo është masakra e madhe, domethënë. Domthonë, kjo e fundit që epilogu pak a shumë që bëre, domthonë që i varfri, siç mund konsiderohen pjesa më e madhe e studentëve të dursit, që apo vetë universitetet e tjera. Klasifikohen në klasa në klasë varfër dhe gjithashtu dhe universitetet e tjera janë klasë varfër, domethënë. Për sa kohë që ti reformon në formë të tillë universitetin publik, pra që kohë ti i skajon të gjitha, i lë pa arsim. Dhe, si thua, ka të ndisemi në forma botkuptimesh ose gjykimesh që hajtë mos e kemi nevoj edhe për, për student të varfër, të cilët mos na vinë në qytet, por të qëndrojnë në ato fushat agrare, ande edhe të mbeten barinë, ca buqër, pa shkollë gjithashtu do. Kjo do ishte minimumi, po ajo që mua më frikson është që... E di shumë mirë, shoku, se që duhet të theme me këtë argumente. A studenti i varfër mund tjetë a i pikërisht që ka bagajin e duhur, aftësin e duhur për të qenë ose lider, apo edhe shkencëtar, apo një kontribues shumë herë më eficient i shoqërisë, se sa ky studenti, i cili shet më në thonjza me legët e babit, edhe bën atë shkollën sa për të dukur edhe për të treguar që po bën studime. Ndaj dhe vim pasaj tek etika sokratike këtu, se më dolën në qafin që më dëshiroja, dhe më thonë që kjo qasje bot kuptimore e shumë pedagogve, që edhe e shumë qeveritarve që administrojnë shtetin tonë, domethënë, që një fëmijë i pasur ai ka të drejtë dhe të studiojë, një fëmijë i varfër nuk ka. Pra matet me aftësi financiare dhe jo akademike. Kjo qasje në radhë pra nuk ka lidhje me pedagogjinë. Një pedagog supozohet se e di shumë mirë dhe është i vendosur që një i varfër bëhet më i mirë se një i pasur. Pse bëhet më i mirë? Se ka shkaqe kjo. Një i varfër, nga që procedon nga praktika drejt teorisë, bëhet virtuoz. Një i pasur, nga që procedon nga teoria drejt praktikës, që nuk praktikon asnjë art në vetvete sepse në fundit ja bën të gjitha punët gati të tjerët, nuk zhvillon asnjë virtyt. Dhe për të njëjtën arsye, një individ jo virtuoz, kur administron edhe një institucion shtetëror, kthehet në barbar. Siç janë kthyer këta aktualet. Kjo klasë politike, në qoftë se u bëjmë këtyre një biografi dhe një analizë biografike, buron nga një klasë pararendse e cila i rriti si veshka në mes të djamit, të gjithë këta. Nga Rama, Saliu, të gjithë këta si veshka në mes të djamit i arrit nga socializmi dikurshëm. Dhe me pasoj, këta individ që unë kërkoj të kenë zhvilluar virtytin etik që unë e dëshiroj të këta, dhe gjithashtu virtytin e drejtis. Që dëshirojmë të gjithë, që dëshirojmë gjithë, që në fundit janë komponent bazë për të mirë administruar një shtet, këta nuk i gëzojnë. Tani ne kërkojmë tani të administrojnë mirë shtetin këta, kur këta nuk kanë aftësinë dhe nuk kanë proceduar përmes një pedagogjie të shëndosh. Për të njëjtën arsye shohim edhe pastaj bot kuptimet pastaj të pedagogëve ndryshëm që i kanë në dikastere të ndryshme të universiteteve, që thonë që të pasurit kanë ose argumentojnë edhe kanë arsye të tyre, të pasurit kanë të drejtë të studiojnë, të varfrit le të mbeten çoben apo bari. Kjo është, domethënë, është si thua, kontradikta e një pedagogu, një pedagogu arbitrar në një vend gabuar, që supozohet se ai do të edukojë dhe në vend që të na edukojë gjithë të tjerëve të thojë që në fund fundit, po, unë dua të varfër dhe dua universitet publik dhe e dua veçanërisht për të varfrit. Sepse përmes të varfërve ne kemi se çfarë mësojmë. Ndërsa përmes të pasurve kemi se ç'mësojmë, se në fund fundit edhe teorinë e kanë të pamjaftueshme. Sepse njohuria teorike e dim shumë mirë ne, është e pamundur që të zotërohet nga çdo njeri 100%. Njeria teorike është e madhe dhe ta shtyqojë të teoricien e kanë të vështirë që ta mbrojnë atë 100%. Kështu që çështja është bot kuptimore, kognitive, domthonë njohëse dhe pedagogjike. Pedagogët aktual, nga sa lexojmë nga ato që na shkruajnë, në fatë keq, e fillojnë nga lartë poshtë, se sa nga poshtë lartë. Dhe më thënë, nga të varfrit, duke dukuar të varfrit, duke dhënë pasurin, njohurin që ata të pasurohen, jo në botën materiale, por në botën intelektuale. Ndaj dhe Sokrati ishte i pasur në botën intelektuale, por në botën materiale ishte i varfër, dhe si Sokrati dhe qindra apo dhjetra të tjerë. Dhe të tjere fillojnë
përsprapi pasurohen në botën materiale, pastaj mundohen të pasurohen në botën intelektuale. Kështu që çështja e pasurisë duhet kuptuar në dy kuptime, domethënë. Në pasuri, domethënë intelektuale dhe pasuri, domethënë materiale. Ata që lakmojnë zakonisht pasurinë materiale i bjen kokës me këmbë pastaj, sepse problemi është që ne po mbështesim këto lakmitarët e pasurisë materiale që do të jenë më pas edhe shkatrusit komplet. Ne jetojmë në një sintezë politiko-ekonomike materialiste. Kapitalizmi në esencë ka materializmin. Për sa kohë që lakmohet nga gjithë shoqëria bota materiale, për sa aq kohë gjithë të tjerë do ta lakmojnë. Po sigurisht. Është të veçantë janë ata që thua, jo, kjo botë materiale nuk është për mua, domthonë. Siç në veritëshin fjala vjen filozofët e antikitetit që u vendosin pasurinë përpara dhe thoshin të lutem shumë ma lërë këtë se s'është për mua kjo, për mua është bota intelektuale, është gjithçka. Kështu që ne kemi zgjedhur një sintezë politiko-ekonomike pa filozofi, se s'ka filozofi këtu. Ka një filozofi diabolike, domethënë, që si të mashtrojnë njëri tjetrin dhe të përfitojmë nga njëri tjetri. Edhe në të njëjtin raport është edhe qeveria aktuale dhe çdo qeveri tjetër e integruar në këtë formë, në këtë sintezë politiko-ekonomike. Për sa kohë edhe ne jemi kaq pak të informuar se çfarë bën kjo qeveri dhe se si manipulohen me këtë termin reform që e synojmë domethënë si. Ky është një aspekt shumë i rëndësishëm. Isa ke gjithkohon që kërkon të thuash diçka apo dua realisht për sa i përket çësës së studentëve të pasur dhe studentëve të varfër. Reforma në fjalë, domethënë që vetëm reformë nuk mund të quhet, i ka vendosur kapakun me një mbishkim që arsimi është privilegj i të pasurit. Çka do thotë? Shteti ja ka mbyllur dyert studentëve të varfër dhe me këtë rast ka mbyllur edhe dijen e këtyre studentëve, sepse shteti nuk do t'ja di fare se sa i ditur është i varfri. Nuk i intereson që në universitet jetë një student i varfër që nuk ka lek ta paguaj universitetin. Domethënë ai do vetëm student të klasës lartë, aristokracisë ose borgjeze nëse mund ta quajmë, që këto terma janë zhdukur, por këto po i rikthejnë në jetë, siç po i rikthejnë në jetë shumë gjana, që arsimin do ta bëjë vetëm i pasuri, po jo, ne këtë kundërshtojmë. Unë si klasë e varfër e shoqërisë, të kem mundësi të arsimohem, por me këtë reformë unë nuk do kem mundësi ta bëj masterin. Unë mund ta marr diplomën e bachelorit, por masterin asnjëherë në botë. Ideja është ne si vend nuk shuhemi që kemi një klasë kaq të pasur, numri i tyre është numërohet me 10 ndoshta. Kështu që klasa e personave që jetojnë me minimum jetik është shumë herë më e madhe. Edhe po të shikojmë se ne shikojmë vetëm Tiranën dhe duket sikur gjithçka funksionon mirë, po shumë pak të largohesh nga qendra e Tiranës dhe shikon që njerëzit kanë realisht probleme jetike për të jetuar dhe këtyre njerëzve i pret edhe arsimin, i pret dhe mundësitë e tjera për të jetuar. Dhe lënë katër mes katër. Dhe është një kontingjent jo pak i vogël, se ndryshe mund të ishin në vende të tjera ku mundësitë e punësimit, siç thoni ju teknicien, mund të ishin të tilla që ti mundsonin këtyre familjeve të varfra të jetonin, por në Shqipëri as kjo nuk ekziston. Pikërisht. Kështu që arsimi ishte dera e fundit që një adoleshent i sapo mbaruar gjimnazin kishte mundësi të bënte, domethënë të ndiqte një universitet të paktën që mos të srollatej rrugëve në qytetin dytësor të Shqipërisë apo tretësor. Bëhet e pashmangshme. Për sa kohë që lindna. To janë kontingjent krimi pastaj. Po, për sa kohë që lind. Edhe probleme shtira sociale, ëh, morëm krimin si diçka më. Bëhet e pashmangshme. Për sa kohë që ke linditën ministrin e arsimit me aftësi të kufizuara. Në kuptimin që akademike. Nuk, akademike, sigurisht. Me aftësi të kufizuara akademike. Ose nga ana tjetër pastaj nëse analizojmë backgroundin e saj, sa e virtuoze është ajo, është tjetër çështje. Besoj se nuk është edhe shumë virtuoze, sepse virtuoziteti në fund fundit tregohet, qoftë edhe në teori. Sepse kështu që në rastin konkret, reformën aktuale, nëse ajo ishte e aftë, domethënë, intelektualisht, të prologariste përfundimet që e masave që ajo imponon, do ta kishte tërhequr. Përkundazi do thoshte që nuk besoj që ministri i arsimit ka kaq mundësi. Nuk e ka. Që ti jetë kaq i pavarur në vendimet e saj, jo, po ka unë shpresoj shumë që Shido, juve. Por që ministri i arsimit, qoftë edhe kryeministri, kanë mundësi të dalin me një debat të hapur me studentët. Gjë të cilën ua kemi kërkuar dhe na kanë refuzuar disa herë. Pse ministri i arsimit mund të ketë gradë akademike shkencore, nuk e di, refuzon ose ndruhet para një studenti që është vetëm në vitin e parë të një fakulteti, qoftë në vitin e tretë, pse ajo nuk del në një përballje për t'ia sqaruar se çfarë do përfitojë ky student?
Për këtë arsye ne kemi shpallur non grata kryeministrin dhe ministrin e arsimit në ambientet universitare. Për shkak se ata nuk ju përfshinë dhe nuk pranojnë të debatojnë. Nuk na llogarizojnë fare. Po, si student. Ato na konsiderojnë si objekt që ato të përfitojnë nga ne, që ne të paguajnë për shërbimin që marrim, dhe shërbimi në këtë rast është dija. Nga një qasje problematika që shtron Isa është domosdoshmë shumë e rëndësishme, po nga një qasje politiko-shkencore. Domethënë nëse konsiderojmë aftësinë e tyre, domosdoshmë të antarëve të kësaj qeverie dhe çdo qeverie paraense, se sa janë të aftë ata të përballen me studentët. Duhet marrë konsiderat domosdoshmë. Me të vërtetë studenti e kërkon përballjen dhe unë si studiues e kërkoj përballjen me ta. Po si janë të aftë ata që të përballen me ne? Dhe për të njëjtën arsye ata i shmangen, vendosin ekspertët, bëni punën që ne s'kemi mundësi ta bëjmë. Në qoftë se ata do të ishin të aftë, po, do ta kishin bërë. Të na e tregojnë. I sfidoj, edhe u them që në qoftë se jeni të aftë, në çdo debat publik më ftoni. Po ju s'keni qenë pjesë. Në qoftë se fajtohemi, t'i japim kohë njëri tjetrit derisa të fajtohemi në politika konkrete. Sa sociale, aq edhe kombëtare. Në qoftë se pastaj pajtohemi, do të ishte gjithashtu një fitore e madhe, sepse do të procedonte pajtimi ynë nga mos pajtimet drejt pajtimit. Kështu që në rastin konkret, ata nuk e gëzojnë nga një përqasje, do më thënë politiko-shkencore, nuk e gëzojnë aftësinë e tyre për të përballur me masën studentore, gjithashtu dhe me pedagogët, dhe për të njëjtën arsye i shmangen dhe vendosin mekanizma ekspertësh, ta shoqërohet ekspertë sepse në fund fundit edhe ata përgjinjështrojnë shumë lehtë përmes argumenteve që japin në reformën aktuale dhe në çdo reformë tjetër që kanë imponuar nga lart, në reformën në drejtësi apo në reformën në administratën bashkiake, të cilin gjithashtu kanë kritikuar në një studim. Tani çështja është që për sa kohë që ne kemi një qeveri të tillë e cila buron nga një klasë majmur socialiste dhe virtytet e tyre vendosen në pikpyetje, edhe kur them virtytet kuptoj dy lloj virtytesh, virtytet zakonore, etik dhe virtytet intelektual, pra që kone nuk mund të presim çudira nga datë. Domethënë në kuptimin që s'kan se si ata të përballen me studentët. Studentën, ky student që është këtu, unë besoj se ata i sfidon ata. I sfidon në çdo debat publik. Me argumentin që ka, me dijen që ka, me dinamikën që ka, i sfidon, qoftë Ramën, qoftë ministrin e përkatëse, meqense supozohet se është një lloj eksperte, pasi e ka ekzaminuar, peshuar me radhë këtë reformë në nivel teorik. Ky student, gjithë studentët e tjerë që kam njohur të paktën nga lëvizja për universitetin, ata që unë shikoj në televizion që dhe shikojmë gjithë bashkë, këta i sfidojnë. Kjo është arsyeja që juve nga një çështje politike shkencore unë këtë shikoj si shkak, domethënë që ata i shmangen përballjes me studentët. Edhe vendosin mekanizma dytësor, ekspertët, ta shtuqoj dy ekspert. Rolin e tyre do të isha i gatshëm të diskutoja me studentët, derisa të pajtoheshim me këta. Në vijat e përgjithshme, jo vetëm me studentët, por edhe me pedagogët. Tani, në vend kësaj ata kanë zgjedhur rrugën e dhunës sistemike. Është dhe grupi më i prekur nga kjo reformë. S'mund mos përfshihet grupi i cili preket. Pikërisht, nga ana tjetër pastaj shikon pedagogët që i përshtaten kësaj reforme, të universitetit publik, se ata të universitetit privat sigurisht do ta shikojnë me do të fëlçej kjo reformë. Sigurisht, sepse ata kanë mundësi përmes kësaj reforme, është një aspekt tjetër që nuk e përmendëm, që kanë mundësi që të përfitojnë nga fundet publike me këtë reformë. Të përfitojnë duke thjesht ndryshuar kodin juridik nga fondacion ashtu, në fondacion kështu, dhe ne marim fonde publike. Do më para nga taksa paguesit për të financuar ca tipa të qilit e mera dhe mera. Pra është një loja universitetet private. Sigurisht, janë të integruar në sistem, kanë sponsorizuar, konkretisht. Pikërisht, po që janë dhe të lidhur me politikët, të cilët diktojnë në një farë mënyrë. Dhe janë të ndërvaru, kjo është ndërvarje, lufta në Greqi ka vite për shumë 30 vjetë, do më që ishtë shpalur lufta ndërvarjes, diaploki, thonë greket. Ndërvarjes institucionale. Kjo ndërvarje që është krijuar këtu, ata kanë 30 vjet që luftojnë, nuk e luftojnë dot. S'kan mundësi. Që ta luftosh këtë ndërvarje, ti do të zhdukësh një klasë politike, ta zvendosh me një tjetër. Ndryshe s'ka rrugë tjetër. Tani, që ta ndryshosh një klasë politike është tjetër çështje, do mund të bësh revolucion apo jo, është tjetër çështje. Tjetër gjë. Po, tani tjetër ideja është kjo që ajo klasë politike ka 30 vjet që po lufton këtë ndërvarje institucionale dhe s'ka bërë asgjë. Përkundrazi janë vazhdojnë të jenë të ndërvarur. Ne mundohemi sot e 15 vjet apo 20 vjet që këta kanë krijuar ndërvarjet e tyre institucionale, qoftë në aspektin institucional, administrativ, qoftë në aspektin e korruptimit. Ata din shumë mirë që çdo njeri nga ata është i korruptuar. Dhe për sa kohë që e denoncojnë atë, por e din shumë mirë që nuk do bie në burg sepse administratat e tjera i administrojnë këta vetë dhe në fund fundit
Kjo është arsyeja. Ripodhën njëri tjetrin. Kjo është arsyeja që ju thatë është ndërlidhur me reformën në drejtësi. Në drejtësi, reforma në arsim. Po, sepse reforma në arsim synon gjithashtu është nga lart, nuk është nga poshtë, prapë domethënë, si çdo reformë fillon nga lart edhe këtu. Synon ndryshimin e krerëve të institucioneve të sektorit të drejtësisë, midis tyre edhe të universiteteve përkatëse. Domthonë të dekanëve të shkencave politike, juridike më radhë. Dhe përsa kohë që ata synojnë këtë, pra që kohë ata supozohet se mundojnë që të eliminojnë një klasë, ose reforma, sepse kjo reformë është e nxitur nga jashtë gjithashtu, domethënë, kryesisht nga Suedia dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra që kohë, domethënë, kërkojnë edhe të krijojnë ose të punësojnë individë të tjerë që do të administrojnë këto institucione. Ndaj dhe kur themi reforma në arsim është e lidhur pikërisht sepse këta individ të universiteteve aktual cënohen nga reforma tjetër e drejtësisë, në drejtësi cënohen, si cënohen? Cënohen me do të shpunësohen, do të pushojnë nga puna. Do të vendosen me tjetër. Ankohesh edhe në këtë moment i. Po, nëse rikualifikohen, nëse plotësojnë kushtet, sepse në fund fundit e dim shumë mirë se si janë punësuar pjesa më e madhe dekanëve dhe rektorëve në universitetet tanë publik, dhe për sa kohë që e dim shumë mirë, e dim që ata duhet të kalojnë në një filtrim. Atëherë meqense po diskutojmë gjatë, kalojmë në tema konkret. Protesta e datës 16, që është pas një javë aktualisht. A mendoni që do të arrini të jeni një zë i dëgjueshëm për qeverinë? Ne në vetvete tonë kemi qenë në çdo protestë, në çdo peticion që kemi bërë, kemi qenë zë i vetvetes dhe i qytetarëve të Shqipërisë. Dhe pse ato kanë mbyllur veshët për të mos na dëgjuar ne, duke i ditur konkretisht problemet që ne kemi. Ne me datën 16 dhe me këtë rast po shfrytëzoj rastin që bëri thirrje të gjithë studentëve dhe jo vetëm pedagogëve dhe çdo qytetar në Shqipëri që do të protestojë jashtë një partije politike, duke mos përkrahur një ideologji politike, por të protestojë me vërtet për të drejtat e tyre qytetare, që të marrin pjesë në protestën tonë që kemi me datën 16. Ora dhe vendi? Do nisemi nga korpusi i Universitetit të Tiranës drejt kryeministrisë në orën 11:30. Në 11:30 me datën 16 dhjetor. Dhjetor të mërkurën e ardhshme. Po, dhe kush do të jetë objektivi i kësaj proteste? Objektivi i kësaj proteste, si gjitha protestat e tjera, është kundra rritjes tarifave studentore, kundra reformës në arsimin e lartë dhe pezullimit të saj. Dhe na kanë që po na shtojnë këto protest për të protestuar kundër dhunës policore, që e pam se çfarë ndodhi me studentët e arrestuar në mënyrë totalisht të jashtëzakonshme, me një tubim totalisht paqësor, me një simbolik totalisht paqësore, kundra dhunës studentore, kundra dhunës policore, kundra çdo akti që shkel të drejtat e studentit. Dhe kundra dhunës sistemike. Sa kemi dhunë sistemike? Do më thonë ajo dhuna sistemike që kuptojmë që imponohet nga lartë portën, nga qeveria, tek pedagogut dhe pedagogut tek studentit. Kam patur studentët që kundërshtuan që patën incidentin me hedhjen e vezë dhe kam patur më pas pasoja nga ky akt përveç Në fakt, pasojat kanë qenë shumë të mëdha atë natë, që është ushtruar një dhunë fizike verbale kundra tyre, nga anët e policisë, nga uniformat blu, nga policia që duam në thonjë za gjithmonë që ata që duhet të jetë në mbrojtjen tonë, por që ushtron dhunë ndaj nesh. Sigurisht që ka pas edhe procedim tjetër që këto më të quajnë edhe në procedim penal, por që nuk është marrë akoma një urdhër i procedimit penal, sepse nuk ka arsye dhe nuk ka ligj në Shqipëri që të ndaloj lejnë e tubimeve dhe shprehen hapur të mendimit ty, qoftë dhe gjuajtë me vesë kryeministri që ishte një akt simbolik më shumë. Mirë. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen, nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar, kemi mbritur në fund. Unë do të shtoja një thirrje të dytë, gjithashtu për qytetarët dhe për studentët, që të mobilizohen, le të kuptojnë efektet e kësaj reforme, se nuk prekin vetëm studentët dhe shtresat e mesme dhe të varfra të shoqërisë sonë, për cilat kemi përgjegjësi, por edhe aspektet tona kombëtariste, sovranitetin tonë kombëtar, e cënojnë seriozisht, dhe është, si thua, barrikada e fundit e ruajtjes sovranitetit tonë, se gjithçka tjetër e kemi dorëzuar tek të huajt. Ndaj, të paktën Po, ndaj të paktën në këto kushte që jemi, të një apatie totale të qytetarit son, ose të shqiptarve në vijet përgjishme, në këto kushte ftoj të paktën në këtë reform të jenë prezent, me qëllim që kjo reform të triqet, të pezullohet, dhe të rifiloj riorganizimi saj dhe rihartimi saj,
me qëllim që të ruajmë sovranitetin ton të pjesëm dhe të krijojmë kushtet për një sovranitet tjetër pastaj të mvonshëm ekonomiko-politik. Faleminderit. Kaq. Ju falenderojmë për vëmendjen, takohemi në emisione të tjera nga Unë Gina Balla. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.